E kështu të dashur miq, kemi ndjekur kronikën me disa nga të rejat më të fundit në showbiz. Tani jam i kthyer për të vazhduar bisedën me të ftuarën tonë në studio, shkrimtaren Lira Bojku. Përshëndetje Lira, si jeni? Pikërisht pra sot kemi përzgjedhur që këtë pasdit ju dhe ne ta kalojmë me shkrimtaren tonë të dashur që shkruan zakonisht për dashurinë, poezi shumë të bukura për dashurinë, poetën moderne Lira Bojku, me të cilën do të flasim gjërë e gjatë, me që nuk të kemi patur më të këtu në televizionin 21 dhe do të flasim për më të reja tua, për përkthimet e poezisë dhe disa tregimeve në gjuhën hungareze dhe atë turke. Lira, mirë se na erdhe. Mirë se ju gjeta të dyve, është kënaqësi që mora ftesa dhe është kënaqësi që jam përsëri pjesë këtë emisioni. Në tonë se sot ke qenë në punë, prapë dukesh e freskët, dukesh bukur, komplimente. Ja, sigurimi kombinuar sot me Lirën pak me kuqe dhe zi. Apo? Nuk mendoj që është dhaqë rastësor me qenë se është muaj nëntor, kuqe zihina. Nuk e dim, nuk e kam kështu a para shumë pa, karakteristike për nëntor, të vishem kuqe zi, ama mirës. Lira, si ke qenë, si jeme obligime, si të ka shkuar e gjithë kjo periuda e pandemis? Faleminderit Almedina. Në fakt, kjo periud ka qënë mjaft e ngarkuar me shumë evenimente kulturore. Periuda e pandemis ka qënë dhe vazhdon të jetë mjaft shqetësuese, mjaft stresuese për të gjithë. Do njëherë na vjen ashtu në majtë të hundës dhe themi qka ishte kjo, a do ketë mbarim, a do përfundoj. Është vërtet e vështirë që të menagjojmë situatën edhe të qëndrojmë të qetë, por disi e kemi të domosdoshme, edhe pas një kohë të gjatë ashtu të mbyllur në shtëpi, erdhen do lajme të mira për mua, kisha do ftesa edhe do projekte, kështu që pata apo edhe dy... Ta kanë prishur atë monotonin, do shta pak? Po, më sollën pak kështu një frymë, një frym pranvere më sollën, edhe pse jemi tash dimër, më sollën një ngrohtësi, një shpresë, ashtu, si tu ashtë një optimizëm, për ta thyer atë shqetësimin. Kështu që unë gjatë gjithë periudës pandemisë, që është e vërteta, u mora me shkrime, edhe do flasim edhe më vonë, unë jam nga fundi me librin tim të fundit, librin tim të katërt, me tregime, por në ndërko u realizuan edhe dy projekte, pra kisha dy promovime ndërkomtare, një në Budapest dhe një në Stambol, brenda një jave, faktikisht. Brenda një jave, në muajnë tetore, nëse nuk gabojmë në muajnë... Në fund të tetoret, për vintë në muajnë e vjetë. Pra, gjithë pandemia, thua, do njerë të ka ardhur edhe në majet të hundës si të gjithë, ja pra ka tetori të ka shkuar mirë, po në fakt, unë kam pyetur gjithë artistët që kam pasur në studio dhe i pyes, vazhdimisht disa janë ankuar se nuk kam pasur motivim, edhe kur i kam thonë do të nxjerrni projekte, jo, pra çfarë projekte tash në këtë periudhë, nuk më punohet, nuk kam motivim, do me thonë me ashtu stili ma kanë këthyër përgjigje, ndërsa për ty më duket se nuk ka qenë aqë dëshpëruese si artiste, po flasë si poete, si shkrimtare, Lira. Ke qenë e fryqme, të themë kështu, ja po thua se ke një di për gati? Po, në fakt, besoj që kam qenë e fryqme. Unë pata ko pak më shumë që t'i kthehem pasioneve të mia të vjetra. Njëra është shkrimi dhe tjetra është pikturimi apo vizatimi, të cilën e kam praktikuar shumë si e vogël, por po, e kam lënë pas dore një periudhë të gjatë kohore, edhe kisha më shumë kohë ashtu të vizatoj, të eksperimentoj, t'i kthehem prapë brushave edhe ngjyrave, kështu që ajo më bëri mjaftë mirë, po ashtu edhe me shkruarjen e librit, është e vërtetë se shumica e njerëzve ndajnë atë mendim, që e përmende, por varësisht edhe nga profesioni, do me thënë një çdo profesion mund të realizohet, ka pas shumë plane që ju kanë dështuar njerëzve, ose ju a kanë, faktikisht nëse nuk kanë dështuar, kanë ndruar kahjen e realizimit, por puna e shkrimtarit mendoj që ka pasur një plus në këtë aspekt, sepse për të shkruar nuk të duhet asgjë tjetër për pos të jesh vetëm i mbyllur në qetësi dhe të kesh para vetes një letër edhe një laps. Kështu që besoj që në një farë mënyre më kanë ndihmuar ajo pjesa e karantinës.
sigur shkrimtarët nuk demoralizohen lehtë, sepse si njohim sidomos shkrimtarët shqiptar në për periuda të ndryshme kanë kaluar në për peripeci të ndryshme falni, edhe kanë shkruar edhe për luftra edhe në për periuda në të cilat kanë qenë. Ashtu. Po, faktikisht për shkrimtarët, periudat e shqetësimit janë, si thuash, janë frymëzime për të krijuar vepra, apo shumë shkrimtar kanë nxjerrur shumë krye vepra nga pikërisht nga ja ashtu, nga kriza të mëdha, shoqërore, qoftë vepra vile. Po, po, definitivisht ka shumë emra në histori që kanë lënë vepra të njohura pas tyre, pikërisht që i kanë shkruar, domethënë në ja, nga shqetësimet që ato i kanë torturuar kështu nga brenda, edhe mendoj që detyra e, në një farë forme, detyra e krijuesit e shkrimtarit është që ato shqetësime që i ndjen, qoftë në një periudhë si kjo, ato dilema që i ka t'i nxjerr në letër, t'i dokumentoj, edhe ti faktikisht ne jemi ajo që e shkruajmë dhe që mbetet janë dëshmi se diçka, se diçka ka mbetur, se mendoj se diçka ka ndodhur, se diçka ekziston. Gjithë faktikisht vetë historia, apo nëse dikush nuk ulesh të ta shkruaj, nuk do kishim dëshmi, kështu që mendoj që një prej detyrave të shkrimtarit është edhe ajo. Se duke të më lidhë gjua mua se më brëm desha të ndaj, me shikua se më brëm bile më pyet e kisha disa tëftuar në shtëpi, thënë, a nuk gabon kështu kur den live? Ja se gaboj me të nena lidhë gjua ndo njëherë. Nëse janë gabime të lezetshme gjithsesi. Për dallim nga profesionet e tjera, shkrimtarët edhe në gëzim, edhe në ndonjë fatkeqësi, gjithmonë janë të frymëzuar për shkruajtur diçka. Atëherë për derisa përmendet që gjatë karantinës keni qenë frymëzuar për të shkruajtur, a keni eksperimentuar diçka me veten tuaj? Keni bërë ndonjë gjë tjetër ose ndonjë talent tjetër keni zbuluar në veten tuaj gjatë karantinës? Përveç brushave dhe lapsit. Diçka tjetër? Meshkujt zakonisht meshkujt i pyesin për kuzhinën, a kanë eksperimentuar me kuzhinën? Lira besoj mirë është në kuzhinë. Femrat janë mirë në kuzhinë, kështu që. Si dihet valla? Çojmë në një gjë tjetër. Nuk e di. Mastoj valla. Se mbrëm një shoqja ime kishte nxjerrë një status se nuk din të bëj çaj rusi. Edhe ajo ndodhen ashtu. Në fakt unë më shumë si të thuash, unë nuk jam pas sportit, të merremi vesh, domethënë artiste dhe sportiste nuk shkojnë. Apo? Antisportiste. Aktivitetet fizike nuk është se jam kështu pak më dembele në atë aspekt. Mirë po, disi pandemia më bëri që ta vë gishtin në kokë dhe ta kuptoj se edhe ajo që kam mjaft e rëndësishme, sidomos në atë periudhë kur kishte orë policore dhe kur e kishim të ndaluar. Pikërisht në atë kohë kilogram. Në atë kohë desha të dal të shëtis, pikërisht në atë kohë më vinte ajo dëshira. Edhe e pashë në fakt është shumë e rëndësishme, sidomos për shëndetin mendor, psiqik, apo edhe atë periudhë që e kishim të lejuar, apo që duhesh të respektojnë masat, po kishte një disa orë që, apo, si pas moshave ishim të klasifikuar, edhe e shfrytëzonja maksimalisht, do me thënë, dilja buzvardarit, edhe shëtisja, qoftë vetë, qoftë me antarët e familjes. Do të thonë ajo ishte patjetër çdo ditë dhe e pash se sa e rëndësishme është të dalësh në natyrë, qoftë edhe të meditosh. Pastaj gjëja tjetër, sa i përket kuzhinës, nuk është se shumë ju qasa. Mendoj, nuk është se eksperimentoja në atë aspekt, edhe pse edhe ajo është mjaft e rëndësishme. Por më shumë isha nga artet, nga filmat, nga librat, nga, domethënë ajo ana artistike që për ta haruar se çka ndodhen apo për të hequr pak mendjen nga e keqja. Për të hequr pak mendjen. Me që po flasim, edhe s'kemi dalë të ajo pika për cilën kemi ftuar, edhe po lidhen muhabetet, kështu përmende Vardarin, po dua di sa është motivues Shkupi, me që ju jetoni dhe veproni në Shkup, sa është motivues Shkupi për shkrimtarët edhe artistët në përgjithësi, personalisht për ty, Lira, sa është motivues për të shkruar? Ndërkohë para se të përgjigjet, do i bëja edhe një nën pyetje. Cili është vendi më i yti preferuar në Shkup për të ardhur muza që të inspiron më shumë? Mirë, përgjigje Almedinës, nën pyetje këta. E nën vizon vendin ku është vendi më motivues për ju. 100 euro për përgjigjet e Balonit.
Praktikisht un prej ardhjen e kam prej Struge, por un jam lindur dhe gjithjetën jam praktikisht jam shkupjane, jetoj në Shkup. Edhe natyrisht Shkupin e dua shumë, e pëlqej shumë, edhe nuk është se mendoj që ka realisht kam mjaft vende të mira në Shkup, edhe vende që mundet edhe të frymëzojnë si artist. Sa i përket, a ka ndonjë vend specifik? Në fakt, nuk do kisha veçuar ndonjë vend specifik, sepse mund të jetë cila do qoftë, do me thënë, cili do qoftë vend. Mund të jetë edhe, do me thënë, qoftë, nuk më duhet mua, si të them, nuk mund të them, për shembul, ta përzgjedh vendin dhe atë të rrejnë vend dhe ta quaj kjo lagje, ose kjo monument, ose ky lum, ose sepse unë shkruaj apo trajtoj temën e dashurisë në vepra, edhe për shembull mund të jetë edhe qoftë ndonjë udhtim në autobus, edhe për shembull ndonjë bisedë që unë e ndëgjoj nga dikush tjetër që flet në telefon ose flet me shoqen, për shembull të ulur para meje, mund të jetë ajo një shkas, ose mund të jetë do me thënë dalë në të pi një kafe, ulem edhe shok një vajzë ose një djalë për shembull në tavolinën tjetër për ballë. Edhe faktikisht ne nuk e di, është interesante, ne shkrimtarët nuk e di, mendoj unë si shkrimtare, por nuk e di edhe tjerët a e kanë, për shembull shumë i analizojmë gjërat edhe për shembull një njeri në rrugë mund të si të thuash lëmbrej, po nuk, po domethënë e sheh, nuk e njeh, por mund të fillosh të analizosh edhe ta nxjerrish pastaj si karakter në ta thurish si karakter në ndonjë tregim, si personazh, ose poezi, në ndonjë tregim për shembull, edhe natyrisht i të duhen pak gjëra nga ai person. Edhe pastaj e thuron, e zbukuron ose e nxjerrën si personazh të keq, mbaret. Alere më nëse njef, për shembull, do të thonë mua shumë tregimet, shumë ngjarje që ju kanë ndodhur, për shembull shoqeve të mia, më kanë frymzuar që nesër ti nxjerr shumë histori që ato mi kanë treguar. Atë kanë shoqet mos e më zbuloj si historia ime. Po, në fakt shpesh më ngacmojnë ashtu se kam frikë, thonë po Lera thotë se Lira mund ta shkruaj nesër edhe ta nxjerrë në libër. Sikur ne gazetarëve. Mos dregoni tregime se Lirës i nxjerrin punë. Sikur ne gazetarëve që kur flasin, "U, prit se një gazetare se po e bën live." Jo, do të thonë për ty më rëndësishëm është momenti se sa vendi. Po. Po, definitivisht. Me që është digitalizuar tash ti jeta, shkruan në telefon ose ke një fletore të vockël kështu për shënime? Në fakt unë shkruaj në kompjuter, por kam edhe fletore. Po, kam edhe fletore për gjëra, ja, ashtu frymëzime momentale që më vijnë, që i mbaj në, domethënë i shkruaj dhe i mbaj atë fletore me vete, por ndonjëherë qëllon edhe që ja, të shkruaj në mobil. Për shkrimtarët është më emocionues ta shprehja të frymëzimin e tij ose të saj me në telefon, kompjuter apo me stereolaps. Ku e ndjen më shumë shkrimin që ato? A ke ndonjë laps magjik me pupla? Në fakt un nuk jam nga ata shkrimtarët klasik që ja kanë shkruar me dorë, kanë shkruar me faktikisht me laps, kanë shkruar në letër ose kanë shkruar në makinën e shkrimit. Unë kam filluar në kompjuter dhe aty kam vazhduar, edhe më pëlqen më shumë sepse aty e kam atë mundësinë të shkruaj, të fshi, të shkruaj, të fshi, të shkruaj, të rishkruaj. Po. Edhe ta ruaj në disa verzione. Edhe kështu që unë jam më shumë pas kësaj metode teknologjisë. Po që kjo në disa verzione, ja për shembull, kemi disa libra tuat këtu, nuk e di si, a mund t'i kap kamera, Këpucët e kuqe, kjo është në gjuhën maqedone e përkthyer General Sh, edhe Dashuria në lavatriqe. Ja pikërisht Dashuria në lavatriqe. Sa verzione ka patur derisa ka dalur në botim? Ka shumë, mendoj, ka shumë verzione, edhe nuk është se e mbaj mend se sa herë. Ju ke kthyer, mendoj, si libër. Po, unë do me thënë shkruaj prozë, shkruaj kryesisht tregimet e shkurta, po ka edhe proza poetike, ka edhe poezi. Do me thënë Këpucët e kuqe është libri i parë, Dashuria në lavatriqe është libri i dytë, të cilën e kam promovuar edhe në këtë studio, atëherë kur doli nga shtypi.
Pastaj luftofta na General Show është përkthim në gjuhën maqedonase i të dy veprave të mia në Shqip. Un filloi, domethënë, me tregimin, edhe nëse ose e filloi dhe e përfundoi aty për aty, ose e le në gjysmë dhe e fus në folderin tregime të pambaruara. Edhe pastaj mund të qelloj që t'i kthehem pas 2-3 muaj ose ka tregime që nuk i kam botuar, që i kam lënë të pambaruara dhe mund t'ju kthehem pas një viti. Kështu që rëndësishme është që i ruaj apo të gjitha versionet, edhe e kam edhe zakon që i shkruaj datat në çdo tregim në fund se kur është përfunduar, domethënë kur ka qenë po, kur ka qenë frymzuar edhe faktikisht edhe te këpucët e kuqe ndodhi te libri i parë ka tregime, libri u botua në vitin 2015, ndërsa ka tregime që datojnë që nga viti 2008. Pra janë, domethënë kryesisht janë që nga viti 2008 deri sot, atëherë në 2008 unë fillova më, në mënyrë më serioze të shkruaj, edhe pse kam shkruar gjithë jetën, që e vogël. Kështu që titulli më shumë është ai që mund të ndryshoj deri në fund, disa herë, edhe biletash jam apo te ky libri i fundit që është, që i bëj ato lekturimet edhe redakturën gjysore, jam pra në përfundim, kisha shumë vështirësi për ta zgjedhur titullin e veprës, edhe ajo më zgjati ndoshta minimum një 2 javë, ndoshta edhe më shumë. Te këto tjera nuk e kam pas problem, mendoj ka qenë prapë më e lehtë për ta vendosur, dërsa këtë herë, se di pse, por kisha më shumë verzione edhe nuk mundesha, faktikisht nuk mundesha të vendosem, por në fund u vendos që titulli të jetë doja të them. Mendoj që kjo i përfshin të gjitha ato që unë në fakt dua t'i them nëpërmjet librit. Është libër me tregime apo me poezi? Është sërish përmbledhje tregimesh, por këtë herë për dallim prej librave të tjera do jetë në dy gjuhë. Është paralelisht shkon, domethënë në gjuhën shqipe dhe në gjuhën maqedonase. Edhe domethënë kam përkthyer edhe kam shkruar vetë, edhe kam përkthyer vetë në maqedonisht, kështu që besoj që do jetë rrisi, se nuk është kam hasur kohëve të fundit libra shqip që janë paralelisht, domethënë nga njëra anë do filloj në shqip edhe kur do e ktheni nga ana tjetër do filloj në maqedonisht. Po këto tregimet mes vete kanë një lidhshmëri në tërsi apo janë secila veç e veçme dhe trajtojnë tema të ndryshme? Domethënë në të gjitha tregimet e keni dashurinë. Është beteja e dashurisë në forma të ndryshme, në moshë të ndryshme, në kohë të ndryshme. Unë shpesh, lezuesit e mi e din që unë shpesh si personazhe, i kam, do më thënë, në disa tregime flet vajza, në disa tregime flet djali. Kështu që shpesh e marr rolin e mashkullit në tregim. Dua ta pasyroj se si, po, si edhe ato faktikisht, e mendojnë edhe si ato e shprehin, atë që e ndjejnë realisht. O, këto ide nga i krijon. Ke kontakte, diskuton, bën intervista me palën tjetër? Po, si që thash, po, si që thash edhe, si që thash, po, dhe te Valoni, kur i tregova në fakt që faktikisht, ti, mendoj që, nuk e di, mendoj që është diçka e lindur, nuk e di, artisti e ka për detyrë që të zhbiriloj në ndjenja atje, ndjenjat e secilit, qoftë një fëmije, qoftë një plaku, qoftë një djali apo vajzë. Kështu që shë edhe me mendjen e fëmijës, edhe me mendjen e një të plaku. Po, ti duhet faktikisht të futesh në këpucët edhe në lëkurën e tjetrit edhe ta mendosh se si natyrisht aty është edhe faktikisht imagjinata, pak imagjinat, pak fantazi, por besoj që kam arritur pak a shumë të futem në personazhin e mashkullit. Edhe të paktën lexuesit meshku që i kam thonë që sikur ta ke shkruar, po sikur ta ke shkruar, e kam qelluar sikur ta ke shkruar në një mashkull. Desha të ti nështrëm asaj që thatë ju vetëm me të parë njerëzit, dhe me thanë edhe pa pasur kontakt mund të kryosh një ide të ndën. Ashtë një personaj. Atër, tek unë, për shembul, mund të tjepja një frymëzim pozitiv apo negativ? Sigurisht e pozitiv. Jo, vetëm se jemi para kamerave. Jo, vetëm se jemi para kamerave dhe të ashtë pozitiv. Si qka do e përshkruje? Si një djalë me shumë të dashura? Jo. Jo. Apo se në shërë dhe mami tani. Ska lidhe, mos të shojnë femra se mami. Sigurisht e do tjetë një personaj shumë gentil. Për 5 minuta është farë për shtipje ke lënë. Apo, edhe...
nuk do jetë shumë, do jetë pak më i tërhequr, për shembull, si personazh. Sa më interesant. Për shembull, nëse ju vetë të dyve në një tregim, edhe besoj që ti do jesh më ajo që do jesh më komunikativja, për shembull, në tregim, edhe të dy do jeni pozitiv natyrisht, por më mirë mendja që ti do jesh ajo që i zgjidh problemet. Në dialog, që i zgjidh problemet. Po shpresoj, nëse tash, nëse ju vëm një problem. Meqense flasim kuptimin e dashurisë, Almedina do ishte, besoj, nga ajo që kuptova, do jetë më e dhënë. Apo jo më e dhënë. Praktikisht ti do jesh ajo që do dëgjosh pak më shumë. Në tregim, ndërsa Almedina pak, po, Almedina do jetë ajo që do flas, tash nuk e di çfarë do të thoj, se atë do e lem për më tutje nëse shkruaj tregimin. Por gjithsesi do jeni personazhe interesante për tregim. Faleminderit për këtë përshkrim të bukur. Do doja ti rrekem me tash te atyre dy udhëtimeve të bukura që ke pasur me të vërtetë dy qytete shumë të bukura, Budapesti edhe Stambolli. Ke patur rastin të jesh në takime të ndryshme letrare, në manifestime të ndryshme. Po si e përjetove këto dy udhëtime në kohë të pandemisë, besoj të kanë ardhur shumë mirë, siç thash ti largohesh pak asaj monotonie. Po, ka qenë edhe ngjarja e rëndësishme, është përkthyer një poezie jotja në turqisht, apo edhe disa tregime në hungarisht. Po, në fakt, para një viti, unë mora ftesë që të jem pjesë e projektit Kultura, Ditët e Kulturës Maqedonase në Budapest vitit 2020, ku do unë si shkrimtare shqiptare, së bashku me tre shkrimtarë Maqedonas të njohur, të cilët po ashtu janë prozaist. Praktikisht katër prozaist do na promovonin në Budapest. Pjesë nga vepra jon u përkthye në gjuhën hungareze, edhe promovimi duhet të realizohet në Budapest në 27, në fakt u realizua në Budapest në 27 tetor. U shty disa herë ky eveniment për shkak të pandemisë, ishte apo mjaft e vështirë, atëherë nuk kishte edhe në kohën kur ne nënshkrytëm kontratat ishte para një vjet dhe tani nuk kishte edhe fluturime më për në Budapest një periudhë, kështu që ishte me dilema se a do të realizohet, por në fund u realizua, edhe interesimi ishte mjaft i lartë nga mysafirët atje, po edhe shtëpit botuese, se qëllimi ishte që të na promovojnë para shtëpive botuese hungareze. Më gëzon fakti që ishim atje gati se në çdo media edhe në çdo portal, kështu që na bën një reklam mjaft të madhe dhe ajo që më nderon ende më shumë është që neve të katërve na paralajmëronin atje si prozaistët që kanë bë revolucion në letërsi, faktikisht këtu në vend. Kështu që manifestimi ishte mjaft i këndshëm. Titulli doli, libri doli me këtë titull që nuk di saktësisht si shqiptohet, por do me thënë, në përkëtim do me thënë numërim. Unë për fatë keq, as hungarisht, as turqisht nuk di. Hungarisht në fakt është një gjuhë e vështirë dhe është e veçantë, do me thënë nuk ka për afrim me gjuhë të tjera. Pas asaj, me njëherë, dy ditë më pas, ishte evenimenti në Stambol. Ishte po ashtu projekt, ishte në kuadër të projektit në në organizim të Shoqatës Köprü, këtu në Maqedoni, është Shoqatë për Kulturë, Artë dhe Edukim. Ato faktikisht mëftuan që të jem pjesë mbrëmjes së poezisë balkanike. Morëm pjesë shumë shkrimtar, qoftë turk, qoftë nga Maqedonia. Faktikisht unë isha në rolin e ftuar si shkrimtare shqiptare, kishte edhe shkrimtare rome, boshnjake, turke, edhe natyrisht edhe shkrimtar Maqedonas. Do më thënë ishin diku 10 pjesëmarës shkrimtar faktikisht që recituan atë mbrëmje. Ishte mjaft eveniment dinjitos, ne faktikisht këtë mbrëmje e realizuam në shoqatën e shkrimtarve turk, faktikisht shoqatën e shkrimtarve të Turqisë, por dega e Stambolit, edhe u mbajt në, do me thënë, në galerinë e tyre, po ashtu në kuadër të se ishim 3 ditë atje faktikisht në Stambol,
edhe kishim edhe vizita tjera, përveç vizitave apo të qytetit edhe të monumenteve fetare edhe kulturore edhe historike, kishim ftesë të jemi mysafir nderi edhe në shoqatën Rumeli Turk, edhe në fondacion, faktikisht në fondacionin Rumeli Turk, edhe në fondacionin e letërsisë turke, edhe të njihemi, do më thënë, nga afër me antarët, po edhe me veprën dhe punën e tyre edhe me bashkëpunimet që ato i bojnë për kontributin e tyre në art dhe në letërsi, qoftë turke, qoftë bashkëpunimet që i kanë me shtetet tjera. Mendoj që ishte një përvojë jashtëzakonisht e mirë. Unë ndjeva mjaft ngrohtë sepse takova shumë shqiptar të cilët apo që dikur kanë emigruar në Stamboll edhe që kanë shumë në numër me të vërtetë. Po, edhe faktikisht shumica ishin faktikisht në moshë, por disa prej tyre edhe apo disa flisnin shqip, disa edhe nuk flisnin, por mjaftonte një shikim ta ndjesha mallin edhe atë përvëlimin në shpirt që e kanë me të cilën janë rritur ato. Edhe atë ndarjen nga vendlindja, por gjithsesi ajo manifestohet pastaj në veprat që ato, veprat e mira që ato i bëjmë për ne apo për kulturën. Këndej edhe për studentët tanë. Që shkojnë për të studiuar në Turqi. E të dyja qytetet shumë frymëzuese, edhe Budapesti edhe Stambolli, me që edhe veti kam vizituar, besoj edhe për një artist lëng, kështu mbresa. Do të lutja regjin që të shpallim disa fotografi këtu në ekran. Kemi një lojë shumë të këndshme që e zhvillojmë, shpresoj që fotografi të jenë gati. Kemi disa shkrimtarë, të cilat do t'i nxjerrim në ekran, e ti do të zgjedhësh, domethënë, mes dy shkrimtare se cilin e vlerëson ose e pëlqen më shumë. Nga ata dy, pastaj do të zëvendësohet se cili shkrimtar me një tjetër, derisa në fund nuk ngelet shkrimtari yt i preferuar. Shpresoj se të kemi bërë përzgjedhje kështu të duhur dhe të bukur. Presim nga regjia që t'i kemi fotografit. Këtu i ke Lira, në mundesh t'i shikosh këtu, i më komod. Okej, shkojmë me Qajupin. E një Elhaj Cufi, se desha të komentoj, kemi edhe disa komente. Nga po ato shkrimtarët e ri. Elektronik. Ashtu, e shkrimtarët e ri, të cilët kanë bërë shumë buj edhe shumë adhuruës, shumë djekës kanë, por në këtë rast unë jam nga më ato, nga më klasikët edhe më... Kështu që do i kësha zgjedhur Qajupin në këtë rast. Unë me qëllim zora Elhaj Cufin, po nuk jo për fillim, për më vonë pak, po si do qoftë desha të komentojmë këtë pjesë në atyre që shkruajnë disa vargje, të themë kështu në për Instagram ose Facebook dhe vequhen ose i quajnë edhe të tjere shkrimtar. Për ty janë shkrimtar, si i vlerëson këto? Të themë të drejten, Elhaj Cufin nuk është se e kam lexuar, në fakt veprën e ti nuk është se më ka rënë në dorë dhe nuk mundem të jap në një vlerësim realisht, por disa nga thënjet që qarkullojnë thënjet e ti, më ka rënë në sy në Instagram, kështu që... është okej, ha? Disa thënje më kam pëlqyer, disa jo dhe aqë, por nuk mundem të jap një vlerësim konkret për derisa nuk kam lexuar të pak të një vepër nga një autor. Kuptoj, atëherë eliminojmë Elhaj Cufin dhe ngellet kush është, Qajupi është? Po, ngellet Qajupi. Të pëlqejnë këto shkrimtarët shqiptare, lexon veprat e Ernest Hemingway. Tash kemi një të huaj dhe një shqiptar, një mix. Okej. E dini si është, tash... është e vështirë, ju sigurisht keni zgjedhur shkrimtar të njohur, edhe është vështirë të eliminosh, por kur vjen puna për, se i kam lexuar të dy edhe i çmoj të dy, edhe janë të dy emra shumë të njohur, edhe kanë lënë vepra, krye vepra, mos them, por ky është Fajkonica në një rast ka thënë, thotë, është mirë, thotë, të bëtë tash para se të vendosun, mendoj, e di më se qka do them, po të tregojnë një rast. Është, ka thënë, 50%, thotë, një shtetë, thotë, duhet të bëtoj 50% vepra vendase, vepra shqipe, ka shkrimtarët, do më thënë, shqiptar, edhe, thotë, 50% letërsit të huaj. Thotë, pse, thotë, është shumë e rëndësishme, thotë, që njëherë të lexojmë dhe të njohim vetë vetën, para se ta njojmë letërsim botërore. Thotë është e rëndësishme që ne t'i lexojmë njërë shkrimtarët shqiptarë, shkrimtarët tanë,
edhe të njihemi me veprat e tyre, të njihemi thot me traditën ton, të dashurohemi me traditën ton, me kulturën ton, me identitetin ton, me vuajtjet tona thot, edhe me shqetësimet tona që i kemi pasur apo ndërshekuj, edhe thot sidomos kur je në mosh të vogël, kur je fëmijë, thot është shumë e rëndësishme që të lexosh për vepra shqip nga shkrimtar shqiptar, se vetëm në atë mënyrë thot ti do krenohesh se je shqiptar. Edhe pastaj thot gjithsesi se ka kohë edhe për letërsitë huaj, kështu që un gjithsesi do shkoj sërish me Çajupin. Do shkosh me Çajupin dhe Ernest Hemingway e eliminojmë. Më thënë, hiqet Ernesti, që ndron Çajupi, dhe të shojmë kë kemi tjetër, në vazhdim. Pa ikonica, sa po e përmendëm, apo jo? Këtë me qëllim, më duket ma vatë. Pa ikonica. Atër shkojmë me pa ikonica. Dërgoj Çajupi, bol që ndroj. Noli. Pa noli. Lira për ta lecuar pak, dhe me thënë, nuk po themi që thua është me i mirë ose me i keqë, tjeshtë opinioni jute dhe... Pak më shumë që e vlerëson, për ty, që të pëlqen. Kusht në gjitë më shumë, dhe me thënë, pena e kujtë pëlqen më shumë. Shkoj me fans të Lea Noli. Hajde, Konica, miru pafshim. Noli qëndron, Konica largohet, Dostojevski. Krim dhe ndëshkim. Në kohën që e lexoja veprën e Dostojevskit, ndoshta ishte në fazën që unë duheshte të vendosë çka do studioj. Edhe... Më thuaj se ndikoj kjo vepër që ti të përzgjidhje. Mendoj që në mënyrë indirekte çdo libër ndikon te ne edhe mendoj që detyra e librit është që të lënë një impakt, sigurisht. Apo, të sjellin një ndryshim, edhe të bëj, mbi të gjitha ta kuptoj, se mendoj që se cili në libër e lexon vetë veten edhe e gjem vetë veten diku, kështu që edhe shumë thënje ka që librat kanë ndryshuar jetën e njerëzve. Mendoj që në një farë forme, vepra e Dostojevskit, Krim dhe ndëshkim, ndoshta në një farë forme ka ndikuar që unë të vendosem për të studuar drejtsin apo juridikun. Dostojevski bën një analizë të hatashme të personazheve, edhe hyn thellë në psikologjinë e personazhit, kështu që do shkojmë me Dostojevskin. Mirë, tashti nuk do t'i analizojmë shumë, me që shose jemi në minutat e fundit, po do t'i tejkalojmë pak më shpejt, edhe regjia, edhe ne këtu. Dostojevskin në mbanë, do me thonë Gustav Flöber. Zonja Bovari dhe Krim dhe ndëshkim. Unë me vepra kështu, ato që i njojmë. Të dyja, mendoj të dyja në shumë të mirë. Shkojmë sërish me Dostojevski. Dostojevski qëndronë, Gustav Flöber largohet. Balzaku. Edhe Balzakun e çmoj shumë, e dua shumë dhe i adhuroj për shkrimet e ti deri në detalj. Detajist. Kështu që Balzaku po ashtu ka që një jurist edhe shkrimtar, kështu që do e zgjedhim Balzakun. Balzaku qëndron, Dostojevski largohet, kemi shkrimtar tjerë. Këtare. Nuk do shumë shpjegim. Definitivisht, po. Definitivisht, shkojmë me Ismail Kadare. Kadare që ndronë, Balzaku largohet për të vazhduar me shkrimtar të tjerë, nëse kemi ende. Jakov Zoza. Lumi Vdek. Shkojmë me Ismail Kadare. Mirë, ngellet atëherë Ismail Kadare, si shkrimtari jotë i preferuar, dhe që këto ishi përzgjedhjet për shkrimtarët, një loje këngë që e preferojmë pak t'i largohemi asaj bisedës dhe ndoshta të kyqen edhe shikuesit tan nga shtëpitë dhe të luaj një loj. Lira, të falenderoj shumë që ishe pjesë e këti emisioni, do të kemi sërish, sepse paralajmërove një libër të ri dhe besoj të promovojshë sërish në këtë studio. Do ishte kënaqësi definitivisht që të promovoj këtu veprën e p
fundit, të veprën e ardhshme. Ju faleminderit shumë të dyve për ftesën, ishte kënaqësi, ishte një bashkëbisedim mjaft i këndshëm dhe i relaksuar, kështu që faleminderit. Kënaqësi edhe për ne që kishim në studio. Minuta tikën shpejt me Lira Bojkun, tani do të shkojmë me pak marketing dhe pastaj do të ndjekim kronikën që e ka përgatitur Valon Sallaj, 21 pyetje.